Presidenti Amerikan Joe Biden dhe pararësit i Donald Trump u qimentuan në përballjen e re në zgjedhjet presidenciale të nëntorit dhe gjatë super së martës që u rrit nga presioni ndaj rivales së Trumpit Nikki Haley. Biden dhe Trump fituan në Kaliforni, Texas, Alabama, Colorado, Maine, Oklahoma, Virginia, Carolina e Veriut, Tennessee, Arkansas, Minnesota, Massachusetts. Biden po ashtu fitoi garën në mesin demokratëve në Utah, Vermont dhe Iowa. Haley fitoi në Vermont duke mohuar Trumpit një fitore të plotë, por ish president fitoi në shtete të tjera që mund të mos kenë shumë favorite për të, sikurse Virginia, Massachusetts, Maine, shtete që kanë një numër të madh votuesish të moderuar që kishin mbështetur Haley në zgjedhjet e mëparshme paraprake. Deri vonë gjatë vitit, muaj pritet votojnë dhe shtete të tjera që Biden dhe Trump zyrtarisht të marrin nominimin e partive të tyre. Por gjatë super së martës, kjo ishte dita më rëndësishme e zgjedhjeve paraprake, u bë qartë një përballje e sërishme e Biden-Trump është pothuajse e sigurt. Sikurse Biden 81 vjeçar ashtu dhe Trump 77 vjeçar vazhdojnë të dominojnë partitë e tyre, megjithëse po përballen me pyetje për moshën e tyre. Vetëm nga që Biden humbi të martën ishte Samoan Amerikane, një territori vogël në SBA në Oqeanin Paqësor, ai humb poshtë nga kandidati Jason Palmer që fitoi 51 vota kundër 40 votave që fitoi presidenti amerikan. Por një arsye quajtur super e martë u tha Trumpit pranishme, më pas ai sulmoi Biden lidhur me kufirin dhe tërheqjen në Shtetet e Bashkuara nga Afganistani. Biden nuk mbajti fjalim, po lëshoi një deklaratë duke paraemëruar rezultatet e së martës si kanë lënë amerikanët me një zgjedhje qartë duke vënë pa arritjet e tij pasi poshtë Trumpit në zgjedhjet e vitit 2020.